Tre shqiptarë u vënë në pranga dhe katër të tjerë u proceduan penalisht në akuzën e grabitjeve të disa shtëpive në qytetin El Espinar të Spanjës. Në korrik të vitit 2021, policia spanjolle nisi një hetim pasi 13 familje denoncuan se banesa e tyre ishte grabitur. Autoritetet arritën të zbulonin grupin kriminal që kishte kryer këto grabitje. 7 persona të moshave 28 deri në 47 vjeç arritën të identifikoheshin nga policia si grabitës të këtyre banesave. Ata madje u cilësuan si profesionist nga ekspertët, pasi pikasnin vetëm banesat pa pronar. Sipas hetimeve, ata merrnin informacione paraprakisë në të cilat banesa nuk banonte askush përkohësisht në ato ndërhyjnë, duke ditur që në to mund të gjenin sende me vlerë. 13 grabitjet janë kryer në qytetin El Espinar, nga të cilat u grabitin sasi e madhe bijuterish dhe një shumë e madhe parash për 100.000 euro. Grupi kriminal shqiptar ishte vendosur përkohësisht në Madrid për të kryer këtë grabitje. Banda e shqiptarëve përdorën një rrjet bashkëpunëtorësh, të cilët siguronin strehim dhe automjete për grupin. Me këtë operacion, Guardia Civil arriti të lokalizojë bijuteri dhe paratë të shumta të grabitura nga shqiptarët në El Espinar. Materialet procedurale u dorëzuan gjykatës së shkallës së parë dhe udhëzimet nr. 5 të Segjovias.